Bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Në emrin e Allahut mëshiruesit, mëshirëdhëruesit. Përshëndetje i dërgojmë mbi më të sjedhurin e njerëzimit, profetin ton sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Behaqiu në Shu'ab al-Iman transmeton nga Selmani se ka treguar pra se dikush tek popujt baranesh ka hyrë në xhenet për shkak të një insekti dhe dikush tjetër ka hyrë në zjarr për shkak të një insekti. Ishte një popull të cilët kishin një idhull dhe kishin vendosur që kush kalonte pranë atij idhullit, pra atij duhej që të ofronte diçka për idhullin ose për ndryshe e vrisnin, nuk e lejonin me kalu. Kalon, pra vjen radha këtyre dy njerëzve për të kaluar. Njëri prej tyre i thon pra që duhet me ofru diçka. Thot ky jo. Shoftë edhe diçka të vogël thon. Thot asgjë, pra nuk ofroj vetëm se për Zotin e gjithësisë. Atëherë vrasin. Edhe ky hyn në xhenet. Ndërsa tjetri shef një insekt, një mis, thot mirë, na këto. Ndëron jetë, ky hyri në zjarr. Profeti sallallahu alaihi wasallam një herë Muadhit i thot, cila është e drejta e Allahut ndaj krijesave dhe cila është detyra e krijesave ndaj Allahut. Muadhi thot, pra Allahu dhe i dërguari i tij e di. Profeti alaihi salam i thot, e drejta e Allahut ndaj krijesave është pra që mos ta dënoj atë që adhuron atë. Dhe detyra e krijesave ndaj të Madhit Zot është që ta adhurojnë atë e mos t'i bëjnë atij shok në adhurim. Të dy këto sahabë, si Selmani, si Muadhi, pra Muadhi ka qenë prej fisit Khazraj, Medina. Ndërsa Selmani dihet që ka pranuar pra Islamin, po ashtu në Medinë. Të dy pra kanë qenë me profetin sallallahu alaihi wasallam në kohën kur profeti alaihi salam ka jetuar në Medinë. Po të shikosh profeti sallallahu alaihi wasallam, pra koha e davetit e thirrjes ka qenë 23 vite. 13 në Mekë, 10 në Medinë. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam kur e pyet Muadhin, pra e pyet për një çështje të madhe, adhurimi, tauhidit. Po ashtu kur transmeton Selmani këtë ngjarje, flet për tauhidin. Do të thotë që profeti sallallahu alaihi wasallam gjatë tërë jetës së tij i ka kushtuar një rëndësi tepër të madhe kësaj çështje. Prandaj edhe ne, ashtu pra siç edhe përmendi Hod Selmani, do nëse kemi dalë alhamdulillah, duhet që kjo të ketë një pjesë pra të rëndësishme tek ne. Çështja e meditimit në këto krijesa të Allahut lartësuar, që ne shohim këtu, na nxit pra që ta madhërojmë Allahun e lartësuar në vetën tonë. Dhe vazhdojmë me adhurimin e tij gjatë tërë jetës tonë, elusi Allahun e lartësuar që të na bëjë prej atyre që e realizojnë tauhidin në formën më të mirë.